Jeremia, kapitulli 30. Fjala që ju drejtua Jeremias nga ana e Zotit, duke thanë: Kështu thot Zoti, Perëndia e Izraelit, shkruaj në një libër të fjalët që të kam thënë. Sepse ja, ditët po vinë, thot Zoti, gjatë të cilave do të thënë nga robëria popullin tim të Izraelit dhe të Judës, dhe do t'i kthejnë në vendin që u dha shetërve të tyre, dhe ata do t'a zotërojnë. Këto janë fjalët që Zoti shqiptoi për Izraelin dhe Judën. Kështu thot Zoti, ne kemi dëgjuar një britmë të merri, frike dhe jo paqeje. Informohuni dhe shikoni nëse një mashkull mund të lindë. Pse pra, i shoh të gjithë meshkujt me duar mbi jetë të tyre, ashtu si një grua që është duke lindur? Pse tërë fytyrat janë bërë të zbehta? Me det, sepse ajo ditë është e madhe. Nuk pati kurrë ndonjë të ngjashme me të. Do të jetë një kohë ankthi për Jakobin, por ai do të shpëtojë prej tij. Atë ditë do të ndodhë, thot Zoti ushtrive, që unë do të thyë zgjedhjen e ti nga qafa jote dhe do t'i këpuz verigat e tua. Të huajt nuk do të të bëjnë më sklav të tyre. Por ata të Izraelit do t'i shërben Zotit, Perëndisë të tyre, dhe Davidit, mbretit të tyre, që unë do të ngjallë për ta. Ti pra, o shërbëtori im Jakob, mos ki frikë, thot Zoti. Mos u trembë, o Izrael, sepse ja, unë do të të shpëtojnë nga vendi largë dhe pasarësit të tu nga vendi robërisë të tyre. Jakobi do të kthehet, do të prehet, do të jetë i qetë dhe askush nuk do ta trembë më. Sepse unë jam me ty, thot Zoti, që të të shpëtoj. Unë do të shfaros tërkombet në mes të cilve të kam shpërndar, por megjithatë nuk do të të shfaros ty, por do të ndëshkoj me drejtësi dhe nuk do të të lë krejt të pandëshkuar. Kështu thot Zoti, e keqja jote është e pashirueshme, plaga jote është e rëndë. Askush nuk e mbron çështjen tënde. Kështu nuk ka asnjë mjekim për plagën tënde dhe asnjë shërim për ty. Tërë dashnorët e tu të kanë harruar dhe nuk kujdesen më për ty, sepse të kanë qëlluar me një goditje prej armiku, me një ndëshkim të një njeriu mizor, për madhësinë e padhësisë sate, për morinë e mëkateve të tua. Pse vërtet për shkak të së keqes sate, dhembja jote është e pashërueshme. Unë të bëra këto gjëra për madhësinë e padhësisë sate, për morinë e mëkateve të tua. Por tërë ata që të glabërojnë, do t'i glabërojnë. Të armiqtë tu, të gjithë, do të shkojnë në robëri. Ata që të plaçkitin, do të plaçkiten dhe grabicit e tu do t'i lë të grabiten nga të tjerë. Po, unë do të të japë përsëri shëndet dhe do të të shëroj plagët e tua, thot Zoti, sepse të quajnë e dëbuara, duke thënë, ky është Sioni për të cilin askush nuk kujdeset. Kështu thot Zoti, ja, unë do të kthej nga robëria çadrat e Jakobit dhe do të më vi keq për banesat e ti. Qyteti do të rindërtojnë mbi gërmadhat e tij dhe pallati do të rivendoset në vendin e tij të saktë. Prej andej do të dalin këngë falënderimi dhe zëra njerëzish që festojnë. Do t'i shumoj dhe jo t'i paksoj. Do t'i bëj të nderuar dhe nuk do të poshtërohen më. Mbijtë e tij do të jenë si më parë dhe kuvendi i tij do të bëhet i qëndrueshëm para meje. Por do të ndëshkoj gjithë shtypësit e tyre. Princi i tij do të jetë një prej tyre dhe sunduesi i tij do të dalë nga mesi i tyre. Unë do të bëj që ai të afrohet dhe ai do të vi afër meje. Kush pra do të porosiste zemrën e ati që të më afrohet, thot Zoti. Ju do të jeni populli im dhe unë do të jenë Perëndia juaj. Ja, po shpërthen stuhia e Zotit, një stuhie shfrenuar do të bjerë me forcë mbi kokat e të pafeve. Zemërimi i zjarrt i Zotit nuk do të fashitet, derisa të mos ketë plotësuar, derisa të mos ketë realizuar synimet e zemrës së ti. Në ditët e fundit ju do ta kuptoni.